Deputeti i Partisë Socialiste Tërmet Peçi u paraqit para ditën e së martës në prokurorinë e posaçme, ku qëndroi për rreth 1 orë 15 minuta. Ai u mor në pyetje si i dyshuar në lidhje me një denoncim të bërë nga ish deputeti i Partisë Demokratike Arben Ristani. Pas daljes nga ambientet e Spakut, Peçi nuk dha asnjë detaj mbi hetimin, duke thjeshtuar deklaratën e tij në një fjali të shkurtër të falë Ristanit. Kjo deklaratë dyshohet se lidhet me një kallëzim të mundshëm të Ristanit në prokurori, që ka të bëjë me shpërdorimin e fondeve të IPARD nga ish kryebashkiaku i Tepelenës. Dyshohet se kallëzimi përfshin dyshime për përdorim jo korrekt të fondeve, edhe se Tërmet Peçi është thirrur për të sqaruar rolin e tij në këtë çështje. Ky moment tregon angazhimin e Spakut për të hetuar pretendimet për shpërdorim fondesh dhe për të mbajtur përgjegjësit para ligjit. Më herët Peçi dha dorëheqjen nga posti i kryetarit të Bashkisë së Tepelenës pasi kandidoi më 11 maj për deputet. Ky zhvillim e vendos deputetin socialist në qendër të vëmendjes publike e mediatike, ndërsa hetimi pritet të zbardhë më tej detajet e kësaj çështje. A rrezikon Edi Rama ta humbasë edhe tërmetin e tij? Kjo varet nga sa ball do të jetë tërmeti i Spakut mbi dosjen e fortë të vjedhjes së fondeve IPARD, ku janë të përfshirë shumë aktorë të tjerë, e që përpasoi kanë lënë fermerët shqiptar pa mbështetje, pasi Bashkimi Evropian nuk e ha më sapunin për djath.